Pas 78 vitesh, Pallati Brigadave u kthye në qendër të vëmendjes ndërkombëtare, i stolisur me luksin dhe elegancën mbretërore botërore. 8 tetori shënojnë në rreth ditën më të rëndësishme për çiftin më të ri në Shqipëri, Princi Leka II dhe aktoria Elia Zaharia. Në bazë të ligjit të Republikës së Shqipërisë, në vullnetin tuaj të lirë, në pranitë të dëshmitarve, miqve dhe familjeve tuaj, unë ju shpall burr edhe grua. Mund ta putësh nusën. Zonja dhe zotrin, le të përshëndesim familjen më të re të qytetit ton, Princ Leka i dytë dhe Princeshë Elia Zogu. Por çifti Leka Zaharia është një shembull i bashkëtesës fetare në Shqipëri. Vetë çifti juaj përmbledh pa dallim trashëgiminë e të pestë komuniteteve tona, musliman nga tradita atërore, anglikan prej nënës tuaj të ndjerë, katolike prej gjyshes tuaj të paharruar, mbretreshës Geraldin, dhe së fundmi, ortodokse prej bashortës suaj, ju jeni, si shumë familje në vendin tonë, një Shqipëri e vogël në miniaturë. I lutem Zotit, gjithë fuqishëm, Zotit të mëshirës, të paqes dhe dashurisë që ta bekoj martesën tuaj. Të lutem bekoje këtë çift, bej që në nevojat e tyre të kërkojnë ndihmën tënde dhe të tregojnë gjithashtu mirënjohjen e tyre për të gjitha të mira që ti do të dhurosh. Po shumë herë më i lumur është që gjen një mik në bashortin dhe në bashorten e ti. Kështu që uroj që të gjeni një mik tek njëri tjetri e që lidhja juaj të jetë e përjetshme dhe pasojshme. Zoti dhe dashuri, paqe dhe mirësi midis jush. Çifti trashëgohet, jetë lumtur. Qofsh i dritë dhe Zoti ju bekoft gjithëve. Amin. O Perëndi i përjetshëm, krijuesi ynë dhe dhuruesi i gjithë të mirave, autori i jetës dhe i dashurisë, beko martesën e princit ton Leka i dytë dhe të zgjedhurës tënde Elia, që janë filizi i ri i trungut të vjetër shqiptar. Dhe pas ceremonisë, prezantimi i parë si çift. Gjithçka ishte e menduar deri në detaje për ditën më të bukur të jetës, ku binte në sy veshja elegante e të ftuarve, me tantell, lule, aksesor me gurë dhe pupla, ku nuk munguan as takat e larta. Shqipëria është republikë, por ndërimet për princin Leka i dytë nuk munguan nga personalitete shqiptare e ndërkombëtare. Kjo dasmë solli në vendin tonë mbretreshën Sofia të Spanjës, princin dhe princeshën Michael të Kent nga mbretëria bashkuar, princeshën Lala Meriem të Marokut, princin dhe princeshën Lea të Belgjikës, arkidukën George dhe dukeshën Elika të Austrisë, princin Ali të Egjiptit, por dhe trashëgimtar të froneve mbretërore nga vende të tjera. Por pjesa më të madhe të tyre ishte hera e parë në Shqipëri, ndaj dhe impresionet ishin të mëdha. Una celebrazione molto molto degna, un palazzo bellissimo. And I discovered also this fantastic Art Deco palace. How wonderful to be here and this glorious summer weather. Kjo dasmë risolli në Shqipëri edhe trashëgimtarët e vetëm të familjes pretendente për fronin mbretëror. I thank you if you are here. And I am, I tell you, happy of this day. It's wonderful. Jam shumë e lumtur që jam këtu. Është e mrekullueshme. Mendoj sot për Geraldinën, mbretin dhe të gjithë familjen. And every all the family is not here today. Roft, roft Shqipnia. E roft mreti Zog. Eliavel. Emocionet më të mëdha ishin të familjarve. Ditë e shënuar për familjen, fëmija rritet dhe vjen një ditë që të gëzoj lumturinë e saj. Dhe ne të shpresojmë që fëmija jonë të jetë i lumtur deri në fund, ashtu si ja kemi uruar ne, prindrit, dhe ashtu si ja uruan të gjithë njerëzit sot. Ajo për mua ishte shumë e bukur sot, po ishte një moment shumë emocionus, me thënë të drejtën. Sepse në fund fundit është një vendim shumë i rëndësishëm për jetën. Më kujtohet kur ishim të vegjël dhe lozim me njëri tjetrin, kur ishim fëmijë kalamaj të vegjël dhe them këto skena unë zakonisht kam parë nëpër filma se nuk jam shumë natyrë dasmash dhe kur shoh Elian aty përpara, domethënë nuk e di. Ka ca momente që njeriu nuk gjen dot fjalë sepse jo nuk i gjen dot, po sepse nuk ka fjalë.
ajo çfarë binte në syshin mediat ndërkombëtare, të kujdesshëm për të regjistruar çdo detaj të ceremonisë. Të pyetur nga Ora News, ato do ta përshkruanin me një fjali dasmën mbretërore. Dasma e shekullit në Tiranë, që i bashkoi gjithë shqiptarët. Ishte viti 1938 kur themeluesi i monarkisë shqiptare Mbreti Zog i parë u martua me mbretëreshën Geraldin.